Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Partitë politike kanë kohë edhe 3 ditë që të deklarohen për arritjen e koalicioneve parazgjedhore. Me qëllim të diskutimit të kësaj çështjeje, Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbledhur kryesinë dhe kryetarët të degëve të saj. Pas takimit u tha se koalicione klasike nuk do të ketë, por se kjo parti është e hapur për të gjitha subjektet dhe individet që duan të garojnë në listën e LDK-s. Por në AKR, thonë se janë negociata me partinë drejtuar nga Isa Mustafa dhe se deri të hënën do të përmbyllet marrëveshja për koalicion parazgjedhor. Vetëm edhe 3 ditë kohë kanë partitë politike që të vendosin e të deklarojnë në KQZ vendimin për të garuar si koalicione në zgjedhjet e 14 shkurtit. Të martën e 12 janarit në orën 18, përfundon ky afat që si pas ligjit për zgjedhje të përgjithshme, koalicioni mund të bëhet vetëm mes partive të regjistruara në KQZ, e jo mes partive e nismave apo iniciativave qytetare. Procedura të cilat i ka shpjeguar zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi. Partit politike të cilat nuk e njoftojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se do të garojnë në këto zgjedhje si koalicion, ato nuk mund të aplikojnë për certifikim dhe të garojnë si pjesë e ndonjë koalicioni pas afatit të paraparë. Gjithashtu, partit politike që deklarohen se do të garojnë në emër të koalicionit pas datës 12 janar, nuk mund të garojnë si të vetme në zgjedhje. Partit politike, partia politike e cila tërhiqet nga koalicioni pas datës 12 janar, nuk mund të garojnë si e vetme dhe as të lidhë koalicion me ndonjë parti tjetër. Ndërkaq pjesa tjetër e mbetur pra e koalicionit, mund të vazhdoj garen. Lëvizja vetëvendosje ende nuk është përcaktuar për formën që do të bëjnë koalicionin me listën e Vjosa Osmanit, nëse ajo do të bëhet para apo pas zgjedhjeve. As PDK-ja me nismën e Fatmir Limajt ende nuk kanë zyrtarizuar asgjë, derisa LDK-ja me AKR-n pritet që deri të hënën të zyrtarizojnë bashkëpunimin e tyre para zgjedhor. Partia e drejtuar nga Isa Mustafa këtë të shtun ka zhvilluar takime gjatë gjithë ditës. I pari takim u zhvillua me kryesin qendrore, derisa takimi i dytë me kryetarët e degëve të LDK-s, të cilët kanë diskutuar për listën me emrat e deputetëve që kjo parti do t'i rëndit në garën për zgjedhjet e parakoshme të dielën e dytë të shkurtit. Nën kryetari Lutfi Haziri ka thënë se LDK-ja do të përfaqësohet me emra kredibil, ndërsa kur foli për koalicionet tha se sipas gjitha gjasave nuk do të ketë koalicione klasike, por koalicione me parti e individ në një listë përbashkët. Besoj që nuk lidhet asgjë, koalicione parimisht koalicione parazgjedhore nuk do të ketë në kuptimin klasik, ajo që i na mësu me pa deri tash. Do të ketë koalicione me parti ose me individ përfaqësuar në një front politik të përbashkët, ma mirë me thonë, ose një list përbashkët politike, sepse zgjedhjet janë edhe ashtu të jashtëzakonshme. Zgjedhjet e jashtëzakonshme e kanë natyrën e tillë të punës. Ndërkohë, Fatmir Matoshi i AKR-s ka thënë se bisedimet me LDK-n po vazhdojnë. Bisedimet mes AKR-s dhe LDK-s kanë shkuar mirë deri më tani, po bisedohet mes kryetarëve të partive dhe po presim që të përmbyllen me një marrëveshje e cila do të arrihet më së vonë deri të hënën. Burimet i kanë thënë televizionit se në listën zgjedhore bashkë me LDK-n, AKR-ja pritet të garoj me 10 emra për deputet për legislaturën e 8. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti ka takuar përfaqësuesit e bizneseve në rajonin e Prizrenit. Kandidati i LDK-s për kryeministër në këtë takim i njoftoi sipërmarrësit me punën e bërë gjatë pandemisë, si dhe përfitimet që mund të ketë sektori privat në pakën e dytë fiskale, e cila është duke u përgatitur. Kryeministri në detyrë dhe i nominuar i LDK-s për shef qeveria, Abdullah Hoti ka takuar sipërmarrësit e rajonit të Prizrenit. Gjatë këtij takimi, Hoti tha se vendi ka kaluar një vit të vështirë pandemik, ndërsa dëmet në ekonomi ishin të mëdha. Ai e konsideron të suksesshme menaxhimin e situatës. 365 milion euro që i pas para pamë në buxhet, pjesa më e madhe e kësaj shume është futur në ekonomi, besoj me procedura shumë të thjeshta dhe shumë objektive. Gjatë këtij takimi, Hoti tha se janë duke punuar në pakon e re fiskale, ku vëmendje veçantë do t'i kushtohet sektorit privat. Që ju duhet të përgatiteni si biznese, në disa marrëveshje që i kemi nënshkruar si qeveri gjatë këtyre 6-7 muajve, që do të prodhojnë efekte multiplikuese në ekonomi dhe në presë që bizneset vendore të hyjnë në partneritete me biznesin ndërkombëtar që do të investojnë në këto
Diskutimet e përfaqësuesve të qeverisë në detyrme si për marsit e Prizrenit kanë vazhduar deri vonë pa praninë e medjave. Kandidati i PDK-s për kryeministër të vendit Enver Hoxha i vizitoi një pjesë të autostradës në rajonin e Ara Moravës. Ai kritikoi qeveritë e kaluara të drejtuara nga Albin Kurti e Abdulla Hoti, se kanë lënë pas dore kërkesat e banorëve të kësaj ane dhe të atyre të luginës së Preshevës. Ndërtimin e autostradës Ara Moravës Hoxha e cilësoi si një prej projekteve më të rëndësishme strategjike në këtë pjesë të Kosovës. Kuadër të aktiviteteve të tij në cilësinë e kandidatit të PDK-s për kryeministër i nominuar i kësaj partie Enver Hoxhaj sot qëndroi në rajonin e Ana Moravës. Nga atje Hoxhaj ka kritikuar qeveritë e Kosovës të drejtuara nga Albin Kurti e Abdulla Hoti se kanë lënë pas dore banorët e kësaj ane, sa kaq edhe nevojat e qytetarëve të luginës së Preshevës lidhur me ndërtimin e autostradës si njërin prej projekteve më të rëndësishme strategjike në këtë pjesë të Kosovës. Kandidati i PDK-s për kryeministër Enver Hoxhaj tha se në periudhën e qeverisjes së PDK-s në Kosovë janë ndërtuar dy autostrada të mëdha, rruga e Kombit dhe autostrada Arbën Xhaferi, derisa premtoi se në ndrejtimin e PDK-s qeveria e ardhshme do ta përfundojë edhe autostradën e Ana Moravës. Kandidati i PDK-s për kryeministër ka takuar edhe disa nga fëmijët e dëshmorëve. Gjatë ditës Hoxhaj ka vizituar edhe burgun muze të Prishtinës bashkë me ishte burgosur politik të regjimit, ku me qërast ka thënë se PDK-ja është partije ngritur mbi themelit e këti brezi, adhëtarësh e idealistësh. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, gjatë ditës së djeshme ka qëndruar në pej në një postim në rrjetin social Facebook. Ai ka thënë se në këtë qytet e ka kuptuar sakt që Aleanca në pushtet nënkupton qeverisje serioze dhe zhvillim ekonomik. Ideja e fondit të mbijetesës ekonomike, programi i AAK-s për mbështetjen e qytetarëve dhe bizneseve, po gjen përkraje çdo ditë e më shumë, ka shkruar Haradinaj. Ndërka që Ahmet Isufi ka thënë se AAK nuk ka vija të kuqe me asnjë parti politike dhe se pas zgjedhjeve do të jetë pjesë e qeverisë së re. Po që janë të jashtëzakonshme, zgjedhjet e 14 shkurtit mbahen edhe në rrethana të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë. Ministria e Shëndetësisë ende nuk ka caktuar masat anti-Covid gjatë fushatës zgjedhore. Edhe pse është kërkuar nga autoritetet shëndetësore që prioritet gjatë zgjedhjeve të jetë shëndeti publik, mbetet nën përgjegjësinë e subjekteve politike për të respektuar masat kundër virusit korona gjatë fushatës para zgjedhore që nis me 3 shkurt dhe përfundon me 12 shkurt. Fushata për zgjedhjet lokale në Podujev nuk ishte shembulli më i mirë i respektimit të masave anti-Covid. Vetëse në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, subjektet politike premtojnë se do të përmbahen rregullave në mënyrë që të mos e rrezikojnë shëndetin publik. Lëvizja vetëvendosje do t'i respektoj rregullat dhe rekomandimet e Institutit të Shëndetësisë Publike, ligjeve që kanë dalë nga kuvendi, por edhe praktikat e tjera të mira. Për më tepër, ne tashmë kemi edhe një përvojë paraprake të organizimit të fushatës zgjedhore nga zgjedhjet lokale në Besian, që ishin të parat që nga fillimi pandemisë. Ajo përvojë do të na shërbejë shumë në kuptimin organizativ dhe të menaxhimit të situatave. Edhe në PDK thonë se do t'i shmangin tubimet me shumë njerëz e fushata do të fokusohet në platformat online. Zgjedhjet e 14 shkurtit ju vetëm që janë të jashtëzakonshme, por ndodhen në situata jashtëzakonshme për shkak të pandemisë. Partia Demokratike e Kosovës do të mundohet në maksimum që të respektojë masat e pandemisë, cilët janë përcaktuar nga institucionet shëndetësore edhe lëtimin nga praktikat e mira në vendet ku kanë ndodhur zgjedhjet. Por ne maksimalisht i apelojmë të gjithë strukturat, të mbahen distancat, të mbahen maskat edhe tubimet të organizohen në përputhje me kriteret që përcaktohen nga lejohet nga KCZ apo edhe nga IKSHPR. Në Ministrinë e Shëndetësisë të premtën kanë bërë kategorizimin e ri të komunave, por thonë se është ende herët për masat që duhet të ndërmerren për fushat. Sa u përket të zgjedhjeve, MSH dhe IKSHPK do t'i japin udhëzimet e nevojshme KQZ-s për organizimin e zgjedhjeve në përputhje me manualin për mbrojtje nga COVID-19 dhe masat kundër COVID-19 në fuqi. Me që fushata fillon më 3 shkurt, kurse zgjedhjet është caktuar të mbahen më 14 shkurt, MSH dhe IKSHPK mbesin në dispozicion të KQZ-s dhe institucioneve tjera për të dhënë udhëzimet e nevojshme lidhur me zbatimin e masave anti-Covid gjatë procesit zgjedhor.
për të votuar duhet të mbani maskë. Në KCZ thonë se janë kompetent për ditën e zgjedhjeve, çka sipas tyre do të mbetë në fuqi masat që janë ndërmarrë për zgjedhjen e të parit të Podujevës, siç është distanca fizike prej 2 metrash gjatë kohës së qëndrimit në vend votime e bartja e maskave. Zëdhënësi i KCZ-s Valmir Elezi ka theksuar se edhe në këto zgjedhje, përmes ekipeve mobile, do të mundësohet votimi personave të prekur nga COVID-19. Pas kësaj, ju duhet të merrni flet votimin. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka vizituar sot komunën e Malishevës. Haradinaj ka parë nga afër rrugën Rudë Sferkë që u dëmtua dje për shkak të rreshjeve të shiut. Në një postim në rrjetin social Facebook, ai ka kritikuar cilësinë e dobët të asfaltimit, ndërsa kërkoi nga qeveria Hoti mobilizim të menjëhershëm të gjitha institucioneve përkatëse me qëllim të ndihmës dhe përkrahjes për qytetarët. Të gjithë duhet të mbajnë përgjegjësi nëse nuk i kanë përmbushur kontratat sa i përket cilësisë së punës. Ngritja e standardeve të larta infrastrukturore, si dhe kapaciteteve për reagim dhe mbrojtje nga katastrofat natyrore, duhet të jetë prioritet i shtetit tonë, ka shkruar Haradinaj. Buxheti i Ministrisë së Infrastrukturës nuk është i mjaftueshëm për realizimin e kërkesave të komunave në Kosovë, tha ministri në detyrë Alban Abrashi. Ai shtoi se pandemia dhe shkurtimet buxhetore kanë vështirësuar punën në ministrinë në të cilën ai drejton. Abrashi tha se nuk janë të kënaqur me buxhetin sepse kërkesat e komunave janë qindra miliona euro. Përkundër pandemisë, përkundër shkurtimeve të mëdha buxhetore, cilat e kanë prek ministrin përgjatë rishikimit buxhetit edhe gjatë kursimeve qeveritare që po, kemi bërë të pamundur dhe kemi siguru mjetet e nevojshme në mënyrë që kompanitë të cilat janë të kontraktuara nga ministria të kanë mjetet e nevojshme financiare që të bëjnë furnizimet e nevojshme për mirëmbajtjen e rrugëve gjatë dimrit. Prandaj ashtu siç janë njoftuar nga ekspertët dhe departamentet përkatëse nuk do të kemi asnjë problem në menaxhimin e rrugëve gjatë sezonit dimror. Nuk jemi të kënaqur sa duhet me buxhet. Flitet shumë për dhe te betash kushtimisht për asfaltin, por realisht kërkesat janë të mëdha. Vetëm kërkesat komunave kalojnë disa qindra milion euro, që janë realisht kërkesat arsyeshme, edhe është shumë e pamundur që ti përkrojmë gjitha ato për shkak buxhetit të limituar. Në fund të vitit, kryetarëve të komunave u përfundon mandati, por pavarësisht gjendjes aktuale me pandemin, zgjedhjet lokale do të mbahen ashtu siç janë të përcaktuara me legjislacionin në fuqi, tha Sazan Ibrahimi, drejtori ekzekutiv i Asociacionit të Komunave. Ibrahimi shpreson që vaksinat të mbërrinë në Kosovë brenda 3 muajve të parë të vitit 2021, në mënyrë që t'i kthehemi jetës normale. Ai ka shtuar se pandemia ka shkaktuar dëme të mëdha ekonomike, duke theksuar se kryetarët e komunave kanë bërë maksimumin që t'i ndihmojnë bizneset. Pandemia ka shkaktuar dëme ekonomike, mirë po edhe gjatë takimeve cilat i kemi pasur si Asociacioni i Komunave të Kosovës me nivelin qendror, jemi munduar që ta gjejmë një mes të artë ku do të ruhet edhe shëndeti publik, po edhe ai ekonomik, në mënyrë që të shkohet paralel. Kam bërë maksimumin kryetarët e komunave dhe komunat që të ndihmojnë bizneset. Edhe iniciativat e fundit të komunave që të përkrohen bizneset, kanë qenë të mirë se ordura. Kolegjumi i arsimit në kuadër të Asociacionit të Komunave të Kosovës ka qenë dhe do të jetë një ulë lidhjen mes nivelit qendror dhe lokal sa i përket arsimit para filluar, filluar dhe të mesëm. Shpresojmë që një bashkëpunim i tillë do të ndodhë edhe në të ardhmen dhe besojmë që mësimi ashtu siç ka qenë deri më tani do të zhvillohet edhe mas në periudhën e dytë apo në zgjedhjetorin e dytë. Ka vazhduar edhe në vitin 2020 trendi kërkesave të mjekëve për marrjen e vërtetimeve për të larguar nga Kosova. Numri i atyre që kanë arritur të largohen është zvogëluar vitin që lan pas, si pasojë e pandemisë, thotë kryetari i Odës së Mjekëve Pleurat Sediu. Ndërsa kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë Bleri Msyla, thanë se arsyeja e ikjes së mjekëve nga Kosova është politizimi i shëndetësisë. Gjatë këtij viti kem pas 92 kolegë tonë të cilët kanë kërkuar atë vërtetimin për çështjen e pastërtisë etiko-profesionale, domethënë që duhet për regjistrim në shtetet apo për punësim në shtetet atje ku drejtohen. Dhe do të thotë është trend si viteve të kaluara, si vjet mund të themi se është trend më i madh, përkundër që numri është i vogël për shkak mungesë apo barikadave të qasjes së tregut,
sidomos në Gjermani, do thotë mundësia e qarkullimit këtë vit ka qenë shumë e rëndomë për shkak të restriksioneve të udhëtimit për shkak pandemisë. Tash më shkoqet ju ka dijen pse po ikin mjekët, mjekët ju ka ikin për një jetë më të mirë, për një zhvillim dhe edukim të vazhdueshëm më të mirë, një specializim më të mirë dhe siç po cekin tash vetëm jemi në holumtim, janë të lodhur me politizimin e shëndetësisë. Kryeshefi ekzekutiv i ngrohtorës Termokos Arsim Fetahu ka thënë se pavarësisht sfidave dhe vështirësive që ka shkaktuar pandemia, kompania ka vazhduar pa ndërprerje furnizimin e shërbimeve me ngroje për konsumator. Sipas tij, pandemia ka pasur efekt negativ në pjesën e inkasimit të faturave të ngrojes. Është vërtet që pandemia COVID-19 ka pasur një efekt negativ në pjesën e inkasimit të faturave të ngrojes. Mirë po, ajo nuk e ka rrezikuar stabilitetin financiar të kompanisë, mirë po, shpresojmë që deri në fund vitit të arrijnë gjitha objektivat që kanë qenë të parapara me planifikimin buxhetor. Po buxhet ndaj kompanisë Termokos janë mbi 16 milion, po pjesa më e madhe të cilave daton nga periudha para projektit kogjenerimit, edhe shpresojmë që të ardhmen të bëhet një zgjidhje në mënyrë që të bëhet një zgjidhje e cila do të jetë e kënaqshme edhe për neve dhe për qytetarët që përket hyrën në buxhet. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Do të takohemi në edicionin e radhës për informacionet më të reja.